Përshëndetje nxënës. Un jam Erita Haxhiu. Jam mësuesse e lëndës së historisë. Sot nxënës kemi zgjedhur temën për ju, religjioni në mesjetë. Njësia mësimore, lindja dhe përhapja e islamizmit. Rezultati analizon rrethanat shoqërore të lindjes dhe përhapjes së besimit islam dhe përshkruan karakteristikat kryesore të tij. Gadishulli arabik, para lindjes së islamizmit. Si jeton të popullësia? Popullësia kryesisht merej me bujtësi, me blektori dhe me tregti, por me bujtësi mereshin kryesisht në vendet e oazeve. Mënyra jetesës. Gadishulli arabik përbëhej nga stepa dhe rafshnalta. Banorët që jetonin në Gadishull quheshin arab dhe beduinët. Ishin popullësi nomade, ronin me blektori. Mereshin me rritjen e deveve dhe kuajve. Bënin tregti me karavane, të grupuar në fise e klane, patriarkale me nivel shumë të ulë zhvillimi. Gadishulli arabik ishte vend i shkret vulkanik, ku nuk ishte kushte për zhvillimin e bujqësis e cila ishte e zhvilluar në zonat e oazeve. Kush ishte profeti Muhammed? Muhammedi lindi në vitin 570 dhe 632 do të ishte fundi. Dhe rrjedhte nga fisi i Kureshitve. Ishte tregtar dhe vepronte në qytetin e Mekës. Ai ishte i bindur se ndasit në shumë fise dhe besimi në shumë perendi ishte pengesë për zhvillimin e shoqërisë arabe. Ideja e Muhamedit ishte heqja dorë nga besimi në shumë perendi dhe kthyerja e tyre në besimin në një Zot të vetëm Allahun. Muhamedi, themelues i islamizmit, profeti ishte i vetë Muhamedi. Ndjekësit e kësaj doktrine të re fetare quheshin musliman, që do me thënë të nënshtruarit e Zotit. Shpela Hira afër Mekës. Muhamedi e kishte bërë zakon të shkonte në shpel në malin Hira, afër Mekës ku meditonte. Profeti në vitin 610, gjatë meditimit e lutjeve, ai pati një takim të mbinatyrshëm i njohur si nata e mbinatyrshme, ku e zbuloi se ishte i zgjedhur i Zotit. Viti i Hijrit, 622. Muhamedi, predikimet e tij i filloi në Mekë, ku ndodhej tempulli i vjetër i Qabës, dhe aty ruhej guri i zi, i cili si pas traditës thuhet se ka rënë nga qjeli. Fisnikria e Mekës, e friksuar nga doktrina e Muhamedit, në vitin 622 e përzuri nga Meka, në këto rrethana Muhamedi gjeti strehim në Medinë. Ky kalim i Muhamedit nga Meka në Medinë, në doktrinën islame, quhet viti i Hijrit. Ky vit pra është viti 622, shënon dhe fillimin e kalendarit arab. Në Medinë, Muhamedi gjeti për kras dhe në vitin 630 theu rezistencën e kundërshtarve të ti në Mekë dhe u vendos aty më anë të besimit, në një Zot të vetëm dhe përhapjes së islamit. Muhamedi arriti që ti bashkonte arabet në një shtet të vetëm. Analizojmë lindja dhe përhapja islamit gjatë shekullit 7 dhe 8. Pes shtyllat kryesore të islamit. Në një, besimi në një Zot të vetëm dhe se Muhameti është i dërguari i ti. Falja e namazit 5 herë në ditë, agjërimi i Ramazanit, zekati, ndihmë të varfërve, shkuarja në haxhillëk. Këtu e kemi pasqyru Kuranin. Kurani i ka 114 sure, respektivisht kapituj. Qabeja në Mekë, qendër e islamit. Kërkes, gjeni shtetet përkase nga harta e shtrirjes së islamit duke e plotësuar hartën me mese.
pyetje dhe detyra. Përshkruaj mënyrën e jetesës të arabëve dhe beduinëve, cilat ishin qytetet kryesore tregtare. Gjbesim kishin para lindjes islamizmit, çka ndikoi në lindjen e fesë islame dhe si u përhap. Kush ishte profeti Muhammed? Kur filloi kalendari arab ose viti i Hijrit? Analizoni 5 shtyllat e Kuranit. Këto pranxënës janë pyetjet dhe detyrat që ju do t'i zbatoni. Shifemi orën tjetër. Faleminderit për mirëkuptim.